Po dëgjoni lajmet shkurt në RTK Radio. Zhvillohet takimi në kuadër të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me qëllim gjetjen e një zgjidhjeje rreth përdorimit të dinarit serb në Kosovë. Në takim Kosovën këtë herë bëhet përfaqëson guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës Samet Ismaili, ndërsa Serbinë krye negociatori Petar Petković. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka thënë se një vit nga dita kur u dakordua marrëveshja bazike në Bruksel dhe më pas aneksi implementues në orë, Serbia ende refuzon të nënshkruaj erdhje dhe mishtëve të zbatoj këtë marrëveshje. Përkundrazi, ai ka thënë se Serbia ka bërë vazhdimisht shkelje. Sot në Tiranë pritet të arrijë për vizitë presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky për të marrë pjesë në samitin e parë ndërmjet Ukrainës dhe 6 shteteve të Ballkanit perëndimor. E pranishme do të jetë edhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, por edhe zyrtarët më të lartë të BE-s, lider të vendeve të Ballkanit perëndimor dhe të Evropës Jugendore. Me polemika ndërmjet deputetëve të vetëvendosjes dhe atyre opozitar u përsol mbledhja Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike, ku do të raportonte ministri i infrastrukturës Libor Neliu. Ministri nuk mori pjesë në shqyrtimin e raportit të auditimit të performancës, prokurimet e negociuara pa publikun të njoftimit për kontratë në Ministrinë e Mjedisit. Për mungesën u kritikua nga opozita. Ministri i Brendshëm Xhelal Sveçla tha se policia e Kosovës është angazhuar seriozisht në sjelljen para drejtësisë dy të dëshuarve që kryen krime lufte. Në takim me drejtorin ekzekutiv të Institutit të Krimeve të Kryera gjatë luftës Adhe Hetimi, Sveçla tha se ky institut do të ndihmojë në ruajtjen në kujtesës kolektive të adresimin institucional të gjenocidit nga Serbia. Kuvendi Komunali Prishtinës sot mban mbledhje të jashtëzakonshme me një pikë të vetme të rendit të ditës, shkarkimin e kryesuesit të Kuvendit Komunal Pëllumbaj Qinovci. Këshilltarët komunal televizjes vetëvendosje kanë iniciuar shkarkimin e kryesuesit pas prishjes së koalicionit LDK-PDK në nivel ekzekutiv. Presidenti Amerikan Joe Biden ka thënë se shpreson të ketë një armpushim në luftës midis Izraelit dhe Hamasit në Gaza deri të hënën, kështu raporton BBC. Komentet e tij vijnë mes njoftimeve për disa përpanime në negociatat indirekte që përfshin zyrtarët Izraelit dhe të Hamasit. Kjo do të përfshinte furnizimet e ndihmave në Gaza dhe lirimin e më shumë pengjeve të marra gjatë sulmeve të Hamasit të 7 tetorit. Dëgjuat lajmet shkurt.